Më këngullës si kryeministri Albin Kurti tha se ura e hibrit do të hapet, a i mandje ishte të drejt kur thoshte se ura janë për bashkim dhe jo për ndarje, por për këtë gjë nuk u pajtuan vendet e Kurtit, duke thënë se çështja ndjes tensione dhe se për të duhet biseduar në dialog në Bruksel mes dy vendeve. Dhe si duket vizita e shefit të CIA-s William Burns, qartësoi gjithçka. Ishte ambasadori i Sy Lukshinin gjatë një interviste tha se kjo ishte drejt sa i përket hapjes urës, por se duhet të kishte edhe afatkor, nëse ndërkombëtarët nuk ishin dakord. Mendoj se ngritja e kësaj çështje ishte e drejtë dhe të duhet të insistohej në një afatkor, nëse ndërkombëtarët nuk ishin dakord. Qeveria e Kosovës e nisi këtë çështje, por tani ka një hirtje dhe askush nuk e di. U arrin ndonjë marrëveshje apo thjesht u pezullua pa afat? Unë mendoj se është mirë që çështja dhe nisma të mos lihen në gjysmë, sepse ata na dëmtojnë dhe herëve të tjera. Na marrin jo shumë seriozisht, thot ai. Sipas tij, nëse ura nuk hapet edhe në vitin e ardhshëm, atëherë ajo është pjesë e marrëveshjes së Helsinkit që është rënë 99-s, ose i shërben Konsilit Zëndarës së qytetit në dyja pjesët. Për mua nuk ka qenë arsyetim i qëndrueshëm për gjoja rrezikun e madh, sepse si ka mundësi të ura mbi Ibër, të cilën e të kaluar banorët e quanin ujë bardh, të jeta që rrezikshme, ndërkësh në fshatin kosovar të Banjskës apo Jarinj, dhe në Brnjak të jetë situatë normale. Unë nuk jam aq naiv për me besu në këto gjëra që nuk janë serioze, sepse ndërkombëtarët, unë Mikford dhe Ulex për 25 vjet gjoja nuk arritën të pajisonin veriun nga disa vjetra kriminal, ka më duket pak e besueshme. E kam thënë dhe po e përsëris, nëse ura nuk hapet dhe në vitin e ardhshëm, atëherë ajo është pjesë e marrëveshjes së Helsinkit që është në 99-s, ose i shërben konceptit të ndarjes së qytetit në dy pjesë. Mendoj se fillimisht ka qenë e gabuar ideja e ndarjes së qytetit në dy pjesë, sekson Ukshini.